Arkimi, Frači, Godića, jako je što točan, minuta 30. Šikojeni. Nje sulmues, vrasë si vërtet para portës, ka që duhej apsir, për të devjuar një krosim të mrekulluesh. Ilja, John. Shkon për para John. Do vinë e kërkojnë ullet me gjitha të. Ekip nuk ishte edhe shumë fat. Ja tjetër mundësi. Edhe një krosim nga Faqi. Bipor, gjuajtja nga John. Thank you.